Estağfirullah. Efendim derim Allahu tebareke ve teala. Ata celle celalü efendim derim. Beti faal eden dikme kırkoy. Efendim derim Allahu celle ve ala. Ashtu si se falem deroja i veten e ti në fillimin e libit kur tha Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Falem derime dhe lavdata si takojnë Allahut Zotit të botrave. Atë Allah Gjelle Gjelalu e falem derojnë. E që ne i mundsoj që të arim muajnë e bekuar të Ramazanit. E sëllu Allah el Azim Rabbel Arshir Kerimen ju belliga në Ramazan. E lusë Allahun e math me embra dhe cilësit e ti të larta që ne i mundsoj që të arim muajnë e Ramazanit. E të jemi për atyre që agjerojnë ditën edhe falen natën. E të jemi për atyre që shpëtojnë qafat e tyre nga zjarri i xhehenemit, ja Rabbel Alemin. Pastaj paqja dhe mëshira e Allahu te bareke ve teala qofshin të gjitha për Muhamedin të birin e Abdullahi salawatu rabbi ve selamu alej. Atë pejgamber o ju vëllezër që para 1400 sa viteve në këto ditë dilte në për rrugët dhe sokaqet e Medinës i gëzuar dhe i busqeshur në fitirën e tij dhe ju thonte njerëzve ja e Johannes qad ja'akum shahru ramadan, o ju njerëz, juve ju ka ardhur muaj Ramazanit. Po ju robër të Allahut, çfarë që është gëzimi dhe hareja e lumturia në fitirën e Resulullah sallallahu alaihi wasallam, nga se në muajin Ramazan në çdo natë për netëve të tij ai takohej me Xhibrilin alaihi salam të besueshmin e qiellit dhe lezon të libin e Allahu të bareke vë tala. Po ju robër të Allahut, të këti lishin edhe sahabët e Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, se që trasmetohet se ata 6 muaj për para, e që dini se pas 6 muaj dhe do të gjenë muaj Ramazanit, ata qoheshin natën dhe luteshin Allahum me belligh në Ramazan, o Allah, na i munso që të arim muaj në Ramazanit. Fela ilaha ilallah, qëfar gëzimi dhe lumturie dhe çfar lidhje pas kanë pas zemrat e atyre njerëzve me këtë mik të Allahut Azza wa Jall, që prej 6 muaj përpara e kanë prit atë dhe kanë lutë Allahun Xhelle Xhelalu që të vëmëson të arrin atë. E transmeton Abdullah ibn Mes'udi radhiyallahu anhu dhe thot: e kur afrohet muaj Ramazanit, dilnim në rrugët e Medinës, e përqafonim njëri tjetrin, qanim prej gëzimit edhe thonim: ja akhi, qad ja'ana shahru Ramadan. O valla, elhamdulillah që në karit muaj Ramazani. Po ju robër të Allahut, tërgon Enes ibn Malik radiallahu anhu, ku shkrip të muaj Shaban, e kap një njëzit libin e Allahut Azze o Gje, dhe afronin afër gjoksave të tyre dhe thonin, duhet të përgaditemi për Ramazan, nga se aj muaj është muaj libit e Allahut Azze o Gje. Thot Allahut e bareke o teale në Kur'an, shehru Ramadan, e ledhi unë zile fihi lë Kur'an, muaj Ramazanit, është muaj në të cilin zbiti libri Allahut Azza wa Jall. Ai libër o ju vëllezër, e cila është biseda Allahut për krijesat e tij. Ai është fjala e të madhit Allah Jalla wa Ala. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Idha arada Allahu an yatakallam, takallama bil wahy, akhadhat as-samawati minhu ri'da aw qala rajfatan shadidatan khawfan min Allah." Kur Allahu Jalla wa Ala dëshiron të flet robërve të tij, ai ju flet atyre me shpallje, ju flet atyre me Kur'an. E ku ka zbit Kur'ani, jenë drifqijet për frikës Allahut Azze o Gjell. Ju ka ratë të fikët me legve të Zotit Gjelle Gjellalu, në mesit e tyre edhe Gjibrilit a.s. E i pari cili e ka ngrit kokën e tyre Gjibrili. Pasta e ka pranu fjallën e Allahut Azze o Gjell, dhe saher që kalon të mbran grupeve të me legve, ata i thonin, madha kala Rabbuna ja Gjibril, qka tha Zotit in o Gjibril, kala l'haqqa, wa huwa al-aliyyu al-kabir, e ka thën të vërtetën dhe hakun se Allahu është i madh edhe i lartë te bareke ve teala. Pastaj Xhibrili alayhi salatu wassalam zbritte tek pejgamberi sallallahu alayhi wasallam. Pra u robërt e Allahut, ndodhja më e madhe në historinë e njerëzimit, nga Ademi alayhi salatu wassalam dhe deri në fund, është ndodhja e zbritjes së librit të Allahut te bareke ve teala, ai është Kur'ani. Ekiliber i madh ka zbrit në muajin e Ramazanit, andaj edhe gëzohen shi sahabët e Resulullah sallallahu alaihi wasallam. E si të mos gëzohet besimtari ju vëllezër me ardhjen e muajit të Ramazanit, muaj për të cilin ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shahru rahmeti wal ghufran,
muaj faljes dhe i mëshirës. Në këtë muaj ju robë për të Allahut, ju që Zoti Gjelle Gjelalu i falë mëkatarët prej nesh, por edhe i shpëton besimtarët të cilët janë në varr. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në çdo natë prej natëve të këtij muaji, Allahu shpëton njerëz nga zjarri i xhehenemit. Si të mos gëzohet besimtari me ardhjen e këtij muaji, për të cilin Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka thënë, "Fihi tuftahu abwabul jinan", në të hapen dyert e xheneteve të Allahut azza wa jall. Hapen xhenet dyert ati xheneti që ndërtoi Allahu i madh me duart e tij. Atë ditë kur i tha Gjibrilit dhe Mikailit dhe melekëve të tij, "Shkoni dhe shiheni xhenetin." Kur çka të shohin ata, bukurie e madhe që ka ndërtuar i madhi Allah xhallahu ala, dhe ata e recitonin ajetin e Allahut azza wa jall, "Qad aflaha al-mu'minun", lum për ata besimtarë që të hinë në të. O ju robër të Allahut, gëzohemi me ardhjen e këtij muaji, sa hapen dyert e xhenetit ton, dyert e xhenetit të Allahut azza wa jall, ku atje të takohemi me prindërit tan, ku atje të takohemi me të dashurit ton, ku atje të takohemi me sahabët e Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Gëzohemi se në këtë muaj hapen dyert e xhenetit të Allahut, ku atje janë pejgamberët e Allahut, Ibrahimi dhe Nuhi, Musai dhe Isai, por më e madhi e tyre, se në të është pejgamberi Allahu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Por më e madhi e gjithasaj, se në të do ta shohim Allahun e madh te bareke ve teala. O ju robër të Allahut, gëzohen besimtarët me ardhjen e këtij muaji, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, "Wa tughlaqu abwabun niran", dhe në këtë muaj mbyllen dyert e zjarrit të Allahut azza wa jall. Ai zjarri ju vëllezër, i cili është i ndezur fort, "La yaslaha illa al-ashqa", në të nuk do të hinë vetëm njerëzit e dëshpëruar, ata të cilët e humbën namazin dhe humbën agjerimin. Pra ju robër të Allahut, mbyllen dyert e zjarrit të Allahut azza wa jall, është shansi dhe mundësia që çdo njeri prej nesh ti kthehet Allahut te mahdhe te bareke ve teala. Gëzohet besimtari me ardhjen e këtij muaji, nga se në të ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Wa tusaffadu ash-shayatin", dhe në të prangosen djajtë dhe shejtanët. Andaj është mundësia e madhe që njeriu ti kthehet te bukurit Allah xhallahu ala. "Ya baghi al-khair aqbil", o ti i cili kërkon xhenetin e Allahut, afroju se të ka shansi. "Wa ya baghi ash-sharri aqsir", dhe o ti i cili je duke nisë rrugës së xhenemit ndalu, se është mundësia që të ndalesh. O ju vëllezër, o ju robër të Allahut, si të mos gëzohet besimtari me ardhjen e këtij muaji, kur në të është një natë e cila është më me vlerë se 1000 muaj. "Inna anzalnahu fi laylatil qadr", ne zbritëm këtë Kur'an në natën e kadrit. "O ma edrake ma laylatul qadr", dhe ku e din ti, edhe unë, dhe ne të gjithë, kush është nata e kadrit? Vazhdon Allahu dhe thot, "Lejletul qadri khairu min alf shahr", nata e kadrit është më me vlerë se 1000 muaj. O robër, o ju besimtar, Zoti i të thot këtë. Nuk e thon hoxhallarët, por e thot Zoti i Xhelle Xhelalu, dhe ne besojmë atë. Dhe nuk tha se është sa 1000 muaj, por thash më e mirë se 1000 muaj. Atë të mirë e din vetëm Allahu azza wa jall. Pra o ju robër të Allahut, mos gëzohemi me mirësinë e Allahut azza wa jall. Popujt para nesh kanë jetu shumë. Në mesin e tyre Nuhi alaihi salam 950 vite i bëri ibadet Allahut azza wa jall. E ne jetojmë pak, mirë po Allahu xhallahu ala na ka dhënë mundësi dhe shansa një natë. Nëse fitojmë atë, e kemi fituar 1000 muaj më shumë se ajo tek Allahu xhallahu ala. Andaj në fund pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, "Faman hurimaha faqad hurim", ai i cili privohet prej saj, ai i cili privohet prej saj, ai i cili privohet prej saj, ai është i privuar për mirësisë dhe mëshirës së Allahut azza wa jall. Një ditë për ditë dhe hipim në për shkallat e hutbes i dërguar i Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe tha, "Amin, amin, amin." Sahabët i thanë, "O i dërguari Allahu, çka ishte ajo?" Tha, "Më erë Gjibrili alaihi salatu wa salam dhe më tha, mirë për atë njeri që i e mujë Ramazani dhe del a i dhe nuk e fiton rahmetin e Allahu të barik e vëtale, o Zot, më shirona dhe falna, o alhamdulillahi, rabbil alemi." O ju vëllezër, duke u nis nga ki hadithi mathi Resulullah sallallahu alaihi wasallam, për hajri që fki mujë Ramazani të gjithë, ja rabbil alemi, e lusë Allahu në gjellë u ala, që ne mundëson që ta gjërojmë atë ditën dhe të falemi natën,
Lësë Allahu të barek e vëtala që ki mua të jetë mua i këthimit të kallahu gjelle gjelalu. Po vallaj, mua i këthimit tëndë të këzoti itë gjelle gjelalu dhe ajtë i cilit ka kryu. Letë jetë ki mua i Ramazanit e ju vëzë mua i Kur'anit, kurobërit, e habi libin e zoti gjelle wala. Ti lam anash pa këto telefon, ti lam anash pa këto rjetë, vallaj në kanë lothë. Pasha Allahun të bare kjo të ala nuk jenë vetëm se shkak i shkatrimit edhe të familjeve dhe gjelozise dhe inati që eshtimi disë njerëzve. Të ndalim e jo vlëzë për këtyre fotografive dhe se jenë shkaku i sirit që ka thënë pejgamberi sallallalli vësillem El ajnu haqqa, siri është haq. El ajnu haq, siri është haq. O ju robër të Allah, t'i këthemi libi të Allah, lajmeve madhështore dhe të bukurat të ati libi të madhë. O ju robër të Allah, është e vërtet se në fillimin e këti muaj të jemi të ndaluar nga protokollet të cilat jenë që të fali namazin e teravijs, por Allah, Allah, mëse haroni zotin e ju në për shtëpijet e juaja, nga se pejgamberi sallallalli ju se në ka thënë namazin maj mirin njëriut në shtëpin e ti për pos farzi, andaj të është danë mundësie që bash me prindrit e tu, bash me gruan tënde dhe fëmit e tu, që të falesh në shtëpin tënde, qof me ato surët të cilat i dish, falu për zotin tënë gjellewala, 2 reqat, 4 reqat, 6 reqat, po insha Allah dhe 20 reqat për Zotin tënë Gjellewala, nga se ma afër që jemi Allahun Gjellewala jenë sejde, andaj shtoni sejdet, luteni Allahun të bare kjo të alën ato sejde. Në qoftë se në namaz nalë nuk dim të lezëm shumë sure, nga se dikush thot e di vetëm kullu vë Allahun dhe inatejnën, bjerë në sejde për Allah Gjellewala dhe lutë në gjuhën tënde, që Allahu të të falën ty dhe të i falën familjarët e tu, ja Rabbel Alemin. E lusë Allahun Gjellewala, En ju belligëna Ramadan, që të ne mundëson që të arim Ramazanin, o Allah, belligëna Ramadan, o Allah, ne mundëson të arim mujnë Ramazanit, ja Rabbel Alemin, dhe ne jemi me shëndet dhe të përgaditur që të agjërojmë atë, o Allah, fali dhe më shiroj për indërit tanë, o Allah, fali dhe më shiroj për indërit e për indërve tanë, ata të cilët kanë shku para nesh, ata të cilët deri vjet ishin në sofrën e iftarit me ne, E sot ata kam betë të vetmuar dhe jem të prangosu në veprat të sjetë i kam bërë Allahu Gjellewala ti falë dhe ti më shiron Ja Rabbel Alemin E thashtë atë që digjuat Kërkuj fali Allahu të madhë për vete dhe për ju Me të vërdet Zoti Gjelle Gjelalu është falës U sallallahu sallam U barëki ala abdihi wa rasuli Muhammed